Nesër fillon seanca parlamentare për zgjedhjen e qeverisë së re, e cila duhet të përfundojë më së vonë deri në mesnatën e së dielës. Qeveria e re përbëhet nga 24 ministri dhe 5 zëvendës kryeministra. Mandatari Christian Mickowski ka deklaruar se gjatë betimit do ta përdorë emrin kushtetues të shtetit. Qeveria zgjidhet nëse pro ka votuar shumica e numrit të përgjithshëm të deputetëve. Kryetari i kuvendit e njofton presidentin e shtetit për zgjedhjen e qeverisë. Qeveria e re propozuar nga Mickowski, numëron 24 antar. Christian Mickowski më 18 qershor në kuvendin e Maqedonisë së Veriut ka dorëzuar përbërjen për formimin e qeverisë së ri të RMV-s, e cila do të përbëhet nga VMRO-DPMNE, Vlen dhe Znam. Rikujtojmë se pas zgjedhjeve të 8 majit në kampin Maqedonas VMRO-DPMNE doli fituese me 58 deputet, ndërsa në kampin shqiptar Fronti Evropian së pari me 19 deputet, por pas rivotimit më 22 maj, mbeti me 18 deputet. Megjithatë, qeveria e re pritet të formohet jo me fituesin e kampit shqiptar, por me koalicionin shqiptar Vlen, që kishte 13 deputet, por që fitoi një më shumë pas rivotimit, konkretisht ka 14 deputet. Fronti Evropian kundërshton këtë veprim duke e quajtur majorizim nga pala Maqedonase, sepse po merret në pushtet partia me më pak deputet, dhe ka lajmëruar se do të ndërmerr masa për të ndaluar këtë.